Te uta rugova. Të nderuar deputet, i nderuar Zoti Shala, në shkurt të vitit 2013, Qeveria dhe Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit kanë aprovuar strategjin për Rini 2013-2017 dhe planin e veprimit 2013-2015, ku për synim kanë përmirësimin e situatës së të rinjve të grupmoshës 15-24 vjeç me ndihmën e institucioneve të vendit. Po ashtu në programin e saj ndërqëllimet e kësaj strategjie është edhe përkrahja e të rinjve në fushën e inovacionit dhe ideve kreative, lëmije cila konsiderohet si një element i rëndësishëm që ndikon në ofrimin e mundësive të reja për të rinjt në aspektin e edukimit, stimulimit, ndërmarrësis dhe krijimit të mundësive shtesë për punësim, ngritjes së kapacitetit dhe fitimit të njohurive të reja në fushën e teknologjisë informative dhe fushave tjera, duke krijuar sisteme dhe aplikacione të reja që do të shërbejnë jo vetëm për avancimin e njohurive të rinjve, por ashtu do të përdoren edhe nga institucionet. Duke u mbështetur në synimet e kësaj strategjie të aprovuar nga Qeveria e Kosovës, pyetja ime për ministrin Shala është se cilat janë rezultatet e arritura deri më tani nga kjo strategji dhe cilat janë hapat shtesë që të mirën në këtë veprim, duke marrë parasysh numrin e madh të rinjve që largohen nga vendi. Ministri Shala e ka fjalën. Faleminderit zoti kryesues, e nderuara deputete Rugova. Spari mendoj se shtrirja tematike dhe operacionale strategjisë për rinin 2013-2017 dhe planit e veprimit 2013-2015 nuk i plotësojnë mjaftueshëm kërkesat e trinjve dhe të organizatave të tyre, dhe kësaj shtohet edhe buxheti shumë i vogël. Unë dëshiroj të ju njoftoj se për të plotësuar mungesat dhe për të reflektuar politikat e tjera të kësaj fushë, Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka filluar punën për draftimin e planit të ri të veprimit, bashkë me rishikimin e strategjisë. Mendoj se mungesat në këtë fushë nuk mund të shikohen si probleme vetëm të një ministrie apo departamenti, dhe së është domosdoshme që çështjet të trajtohen dhe të adresohen në nivel bashkëpunimi ndër institucional. Në kuadër të punëve tona shtesë në sektorin e rinisë, më njëherë pas draftimit të planit të ri të veprimit, në nivel qeverie do të krijojmë komitetin drejtues ndërinstitucional me pjesëmarrjen e ministrive të linjës, përmes të cilave do të adresohen në mënyrë gjithëpërfshirëse çështjet specifike. Po ashtu, lejoni t'ju njoftoj se Ministria Kulturës, Rinisë dhe Sportit me mbështetjen e organizatave partnere ndërkombëtare është duke implementuar projektin e financuar nga Banka Botërore për zhvillimin e rinisë në fushën e punësimit dhe të ndërmarrësisë, vlera e cilit është 1.8 milion euro. Gjithashtu jemi në fazën e planifikimit të një projekti tjetër më rëndësi për promovimin e punësimit të trinjve me organizatën gjermane GIZ, i cili duhet fillojë nga qershori i këtij viti me një buxhet prej rreth 1 milion euro. Partner në këtë projekt është edhe Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Si në përfundim, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit do të ketë angazhim shtesë në sektorin e rinisë nëpërmjet draftimit dhe rishikimit dokumenteve strategjike, krijimit programeve të reja për mbështetje të trinjve, rritjes së buxhetit dhe ngritjes së kapaciteteve dhe të mekanizmave përfaqësues të trinjve në nivel qendror dhe lokal. Faleminderit. Faleminderit zotni ministër, a ke pyetje shtesë? Deputete, jo, s'ka pyetje shtesë.